PD ka dërguar në kuvend amendamentet pra për vettingun e politikanëve, për reformën territoriale, kthimin e koalicioneve parazgjedhore, pra për zhbërjen e ndryshimeve kushtetuese të korrikut, por le ta marrim me radhë. A kemi nevojë ne për një vetting të politikanëve? Ndoshta po, por si mund të bëhet ky dhe pse zoti Basha që dikur ishte kundër vettingut papritur propozon një diçka të tillë pikërisht tani? Nëse në bashkë është kënë shpakët. Po, kënë shpakët. Dhe tani po jep një shansë. Dhe tani po jep një shansë pak. Në fakt, vetimu në i politikanëve është një proces, nuk është një çështje që mund të zgjidhë diçka, nuk ka një përvojë që mund të zgjidhë diçka. Që në 2018, në zoti Basha propozoi, personalisht kam qenë shumë skeptik për vetimin e politikanëve, dhe menduar që kjo është çështje që i ta konë drejtësisë të merret me politikanët, për ndaj dhe po bëjnë në formë drejtësi, që të merret me politikanët në bazë të aferave, në bazë të emrave. Pra, ne nuk mund të marrim vetim çdo njeri që është në politikë sot, por ai nuk ka qenë as ministër, nuk ka qenë as kryeministër, nuk ka pasur asnjë funksion të lartë në administratën shtetërore, nuk ka qenë as komision tendere, që të dhe nuk ka pasur në dorë fonde publike. Atëherë për çfarë do të flasim për këtë? Pse duhet bëni vetim për këtë? Në qoftë se ai ka shkruar ligjin në jetën e mbash për jashtë politikës, ka organe të tjera që mund të merren prokuroria, në qoftë se ka tjetër ligji si zyrtar i administratës, ajo që merret është pak. Mendoj që çdo tentativë tjetër është mbi vendosje e panevojshme, është ngatrim në çështjeve ashtu siç bëri Rama me Ofelën, që bëjnë një mbivendosje të panevojshme për të spakut, për të krijuar një problem që nuk ekzistonte dhe që në ndërkombëtarët nuk mbështet, në qoftë se luftuara Ofelia nuk mbështet në ndërkombëtarët, e përqendroi spakun tek këto pasuritë e palishme të elementëve të dënuar më parë me një kartel kriminale negative. Dhe si përfundim, që ndodhi? Ndodhi që SPAK-u nuk e bëri dot atë që pritej, gjykata speciale nuk e bëri atë që pritej, dhe as policia se bëri atë që pritej, dhe u konfiskuan disa makina dhe pasuri qesharake, ndërkohë që ne e dimë shumë mirë që pasurinë e botës kriminale në Shqipëri. Kjo sepse ishte një aktivitet politik elektoral, ishte një aktivitet për ta zënë në punë SPAK-u që të mos merrej me atë që duhet, dhe me gjitha pasaj ishte një aktivitet për të rekrutuar të fortë. Por në këtë rast nuk kemi çfarë të rekrutojmë. Në këtë rast kemi një punë që mund të shndrohet një iniciativë që mund të shndrohet në gjuhën e shtrikash me politikanëve, në qoftë se do lihet një organ si SPAK-u, të cilin vetë opozita, vetë dhe Lëvizim Basha deri sot e ka akuzuar që është organi i lirans. Ne kemi një sistem të ndërtuar me Iran, një sistem të drejtësie të kontroluar me Iran, të cilit në cilin duhet të reguarëm, të cilin vetë opozita dhe i dje, edhe Ruzim Basha, dhe më thëmë, kanë thënë që duhet të rishikohë të edhe SPAK-ën dhe shdo organë drejtësisë në mënyrën se si ndërtuar. Sepse të duke marrë në dorë gjithë institucionet drejtësisë, e Dirama arriti të krijon dhe të ndërhyjnë edhe në SPAK, të ndërhyjnë edhe në prokurorinë speciale, edhe në gjykatë speciale, edhe në organet kolegjiale dhe kolegjore që janë kontrolluese të tyre, dhe si dhedim, kontrolën gjithë në cilë. Atërë në vënd që të rishikojmë, ne japim në aktiv në dorë gjithë shka.